Kompania Integrated Energy BV, e cila zotron kontratën koncesionare të lëndfillit të Sharrës, ka shpenzuar 300 milion lekë të vjetra për reklama mediatike. Megjithse, ajo nuk ka nevojë për publicitet, duke qenë se ka ekskluzivitetin 30 vjeçar për përpunimin e mbetjeve në Tiranë. Në bilancin tregtar të dorëzuar së fundmi pranë qendrës kombëtare të biznesit, kompania regjistruar në vitin 2016 me administrator të parë Klodian Zoton, ka renditur 4 zëra për shpenzime propaganduese. Shoqëria private ka shpenzuar nga 20 milion lekë të vjetra për media në shkruar dhe televizive, ndërkohë janë shpenzuar 61 milion lekë të vjetra për materiale publicitare dhe plot 200 milion lekë të vjetra për spote publicitare. Me një total prej 300 milion lekësh, Shoqëria Integrated Energy BV ka shpenzuar gjatë vitit 2020 rreth 3 herë më shumë se sa një vit më parë. Nga një vëzhgim në media në shkruar dhe vizive, reklamat e kompanisë koncesionare gjenden kryesisht në media pranë qeverisë, të cilat janë shfaqur në mbështetje të saj pas dyshimeve për aferë financiare qeveritare, të ngritur nga opozita dhe aktorë të tjerë të jetës sociale ekonomike në Shqipëri. Në tetor 2020, në një kohë kur opozita ndërmori një fushat kundër zyrtarëve të lartë qeveritar, përfshir edhe kallëzime penale pranë SPAK-ut për atë që konsideroi si afera inceneratorëve. Një seri emisionesh pro kompanisë koncesionare u shfaqën kryesisht në televizionet Top Channel dhe Report TV. Të dhëna mediatike treguan se drejtuesit e Top Channel janë në marrëdhënie biznesi me themeluesit e kompanive të lëndfilleve private në Shqipëri. Kompania Integrated Energy BV është themeluar në vitin 2016 dhe është për qëllime të veçanta, më konkretisht për zbatimin e kontratës koncesionare të lëndfillit dhe inceneratorit të Sharrës në Tiranë. I gjithë aktiviteti i saj ekonomik mbështetet në paratë publike, të dhëna nga Bashkia e Tiranës për përpunimin e mbetjeve të qytetit. Sipas kontratës koncesionare, Integrated Energy duhet të ndërtonte lëndfillin dhe inceneratorin me shpenzimet e veta dhe ajo do të paguaj periodikisht për 30 vjet nga Bashkia e Tiranës nëpërmjet pagesave që do të mbulonin investimin dhe fitimin e kompanisë. Por vëzhgimet në teren ngritën dyshime se kompania private nuk ka investuar para të saj, siç ishte parashikuar në kontratë. Pasi fitoi të drejtën koncesionare, Shoqëria Integrated Energy BV e vendosi atë si kolateral për të siguruar një kredit të majme tregtare. Me paratë të kësaj kredie, shoqëria nisi të ndërtojë dal nga dal lëndfillin, ndërkohë që nisi të paguaj edhe nga Bashkia e Tiranës për depozitimin dhe përpunimin e mbetjeve urbane. Këto pagesa e ndihmuan që të vijonte punimet për vend depozitimin e mbetjeve, duke përdorur paratë publike dhe jo nga portofoli i saj, siç e ka akuzuar publikisht opozita. Rreth 5 vjet pas nënshkrimit të kontratës koncesionare, kompania Integrated Energy BV ende nuk e ka ndërtuar inceneratorin e djegjes së mbetjeve, ndërkohë që ka arkëtuar deri më tani 30 milion euro nga taksat publike. Por në mungesë të investimit për inceneratorin, shoqëria private ka shumëfishuar shpenzimet për reklama mediatike, të cilat përdoren për të shmangur sa të mundet reagimin publik dhe politik për shpenzimet publike të egzageruara dhe jo efektive.